kjo është saloni, që unë i bi lodërës. Kjo janë nërë të djenë që unë shetë. Jam fukara, për nuk jam i pasë. Unë jam fukara, jam jetoj me një dhamë. Kjo, dhe shepë dhe të tijtë të kuja. Kjo është divani im që fli unë. Kjo është majtafoni. Kjo është portativi ku flenë motë, mami. Kjo është frigoriferi. Kjo është mami ime. Dua me antë YouTube-in që mami im të gjithë dhe motërën e vetë. Që jeton në Itali, mamica. Që jeton në Itali. Pra, kushe të gjithëve video, lutem tezës tim, që të shofë një mami në ti me antë YouTube-in. Dhe unë jam beqar, dua një vajtë për fatë. Quhem Ardian Dallgjiu, jam nga qyteti i Durrësit. Unë jam 33 vjeç. Dua një vajzë për fat. Nuk pi alkoolin, nuk pi duanin, por vajza le të jetë e vuajtur në jetë. Se kam qenë shumë i vuajtur në jetën time. Dhe dua të vuajm pra ju lutem. Kush që dëgjon këtë videoklip, Unë nuk kam shtëpi në zonë të dretë, për jetoj vetëm e një dhomë. Ka mamin dhe motrën. Mamin, mamin e kam në robit mur. Motrën e kam beqare. Vetë kam që njerë i pejuar, për nuk se nuk ishe gjo për mua me zonë të dretën. Dhe i lutem kryetarit të bashkisë Durrës, Vangjush Dagot, që më ndihmoj nga gjendja në ekonomike dhe jam shumë ngurë. Unë jetoj me një dhomë. Pra me anë kësaj video, duhet të gjithë një vajtë për fatë. Dhe i them, Vangjush Dagot, që më ndimoj për shtëpi se jam shumë fugara. Unë jam, mamin e kam robin e smurë. Ka kalu dy herë në trumpozë. Pra ju lutem, kushe kë shef këtë video kaset, unë duhet një vajtë për fatë. Që lidhë jetëm atë të vajtë, që të lidhët me mua, e të bëj jetë të lumëdër. Në cigaren se pi, alkoholin nuk e pi, pra kushet e mija ju e pat kush janë. Kjo është divan që ku më kle, pra nuk e di që të themë shumë, duhet të falenderoj gjithë ato që shohin të videokaset, pra ato vajzat që shikojnë me respekt nga ardhi, pra unë dua vajzat, nuk e dua sot për neve, nuk e dua me fëmijë, e dua pa fëmijë, po të ketë fëmijë t'ja majë nëna e vetë. Në respekt ardhë, pra me këtë video ka se duhet të përshëndet të gjithë refugjatët që janë në Itali, përshëndet të gjithë ato që më njojnë mua, pra gjithashtu përshëndet të gjithë televizionet që janë në televizor, me respekt ardhë Durrës.